Unë e thash që unë jam inspiru prej nanës tem, ku menu që gjitha gratë kanë me përkrah njëna tjetrën. Tu u nis prej faktit që nana ime më ka përkrah mu, unë e përkrahi vajzën time edhe kështu me radhë. Po e kom pa që nuk janë gjitha gratë ashtu njësoj. Unë e shoh, nashta, unë e shoh prej atij kandit që po nuk, ajo nuk um, ky, jo solidarizimi nuk um ka pengu, um ka ba me shty edhe ma shumë përpara, që me ju tregu që nëse na bashkohemi, atëherë kemi me pas edhe një t'ardhme ma të mirë, se një vend ku gruja është pjesëmarrëse në demokraci, në institucione, kudo qoftë, ajo demokracia i shtet ka me qenë ma i fort. E marrim në botë ku kanë udhëheq edhe gratë, që ka qenë shtetet janë shumë, e kanë një demokraci shumë ma të fortë, sepse merret menimi i dy gjinive, e te ne deri vonë ka vendos vetëm burri. Tani menoj që ka ndryshu edhe mirë që po, po ndryshojnë për të mirë, është, po menoj që ka hala mangësi. Është i mjaftueshëm ky ndryshim? Jo. Mas, duke e pa që sa po zgjedhje po shkojnë, as një komunë nuk e ka një gru kryetare. Mas një institucione shumë pak të udhëheqen prej grave. Menoj që edhe kur të na jepet një pozicion, me marrë vendimin, se nganjëherë, sikur vendosemi aty, po nuk e marrim një, nuk marrim vendime ne, është dikush mrapa neve që vendosë se qysh ka me funksionu një institucion, ose çfarëdo qoftë, po, çfarëdo qoftë. Po, ka punë për me ba, e menoj që shteti dohet me fillu me kriju mekanizma ndryshëm se kemi gra shumë të meçme që janë, besa edhe në dialogun që është me Serbin që e kemi pas, e vetmja është zonja Edita Tahiri që ka qenë pjesëmarrëse në dialog, edhe këto menoj që dohet me pas ma shumë gra, sepse edhe ne si gra kemi qenë pjesë e luftës, e shtetndërtimit, e sakrificave ndryshme që na u dasht me i bo ndër vite, për me ardhë me pas këtë liri që sot e gëzojmë. Patjetër. Roli i gruas në politikë, se e përmende edhe pak më po, herët, po. Tani si e sheh dhe në çfarë gjendje jemi për momentin. Duke parë edhe me, se më ka hup edhe numrimi, zgjedhjet e treta? Po. Në fakt? E thash që është i cekt. Nuk ka shumë, përveç zakonisht po shkojnë ka kuota. Vendos, unë qysh e shoh, vendos ma shumë partia për një gru. Ajo, në regull, e merr një pozitë, po sikur ka shumë gra që nuk.